Sikurse e shihni, jemi zhvendosur nga studio jone për hershme në ambientet e jashme të radio televizionit Ora. Nuk jam vetëm, jam me presidentin e klubit të Vllaznisë, apo sikurse ne e quajmë ndryshe sponsorin e Vllaznisë, I cili është afruar pikërisht në këtë vit, në vitin 2020, tek ky ekip për të dhënë kontributin e tij dhe për ta parë këtë skuadër që është ndër më historike të shqiptare. Në majat e saj. Jam me Alban Xhaferin, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ka qenë një vit sfidash ky apo jo? Sepse keni kaluar nga fusha e basketbollit tek futbolli. Dhe padyshim që përgjegjësitë duhet t'i rritur, sikurse edhe investimet si sponsor. Është ky viti 2020 është viti sfida për të gjithë, sepse po atë ndryshime thelbësore për arsye të situatës së koronavirusit. Të cilat po vazhdojnë akoma, por ndoshta shpresojmë që viti 2021 të na gjejë më mirë të gjithëve, edhe situata e koronavirusit të qetësohet ose të zhduket fare dhe të kthehet në normalitetin. Normalisht në këtë vit ndryshime shohim pata disa ndryshime të forta. Basketbolli ka dy vite që janë përfshirë dhe normalisht është një sport I cili tërhek shumë dhe unë Jam nisë që në fillim e qenë në mirë për të kontribu në qytetin tem nërmjet sportit. Dhe për arsye të koronavirusit, po ati shputin e famshme, I cili vazhden edhe në të momente që flasim. Dhe normalisht gjatë kohës pandemisë edhe ne në lindën idenat e reja për pjesën e futbolit. Në është ta indicia ishte edhe tifozëve, si që kam theksu që në fillim. Të cilat herë mas herë më kanë shty, më kanë thonë pse nuk përfshihesh tek pjesa e futbollit, duke parë situatën e Vllaznisë së futbollit. Atëherë morëm një vendim me bashkë me kryetarin e bashkisë për të bërë një marrëveshje bashkëpunimit, partneritetit, sponsorizimit me qëllimin e mirë për të arritë futbollin dhe për ta qenë atë nivele ku duhet të jetë ekipi I futbollit të Vllaznisë. Duhet të ketë padyshim një vendim I guximshëm ky sepse në një periudhë pandemie ju e përmendët vetë sa e vështirë është edhe aq më tepër për një investitor I cili është gjithnjë skeptik se ku do të investojë, të investojë në një periudhë të tillë me gjithë problematikat e futbollit shqiptar. Besoj se duhet të ketë jo e lehtë. Absolutisht, vendimi është sfidë vetvete. Sepse periudha e pandemisë ka dëmtuar edhe biznesin në përgjithësi, jo vetëm biznesin tim, po përgjithësi çdo biznes është I dëmtuar. Por siç e thashë më përpara, ndoshta ishte një indicie e tifozëve, ishte një gatishmëri edhe e kryetarës bashkisë për të pasur një marrëveshje të tillë dhe me pak sforcë, por me dëshirë të madhe arritme për me fillu këtë rrugëtim, I cili më thon drejtën është rrugëtim I vështirë, po është rrugëtim edhe I bukur. Kështu që shpresojmë që të ecim rrugën e mirë dhe gjithmonë unë kam paraqitur një plan para prak disa vjeçarë se si mund të kthehet Vllaznia në rrugën e suksesit. Shpresojmë dhe të besojmë që do të ecim këtë rrugë. Që në ardhjen tuaj, ju në fakt e kishit paralajmuar që Vllaznin kërkoni ta riktheni në majat e saj, në korat më të arta që skuadra shkodrane ka patur. Dhe Kishe një lloj skepticizmi nëse kjo do të ndodhte, nëse do të vinte ky ndryshim kaq shpejt. Në fakt që në fillim të sezonit u pa që Vllaznia erdhi ndryshe, me një tjetër frymë. Prisnit edhe juve që ky ndryshim do të ishte kaq I shpejt në kohë? Tashim me thonë drejtën, Vllaznia është emër I madh, është skuadra më e vjetër e Shqipërisë, edhe normalisht 80 vjeçarin e fundit ka lingu nga rezultatet e dobta, edhe Normalisht nuk vendi ku ishte nuk I përket asaj. Absolutisht si uni mirë kuptoj ndoshta edhe skepticizmat që kanë pas përgjithësi opinioni, sepse ndoshta një mungesë jo eksperiencë tek pjesa e futbollit, po theksej tek futbolli sepse eksperienca në sport nuk na mungon ndoshta. Mungote dhe normalisht edhe njerëzit e shifshin me atë synin e skepticizmit, por gjithmonë me qëllimin e mirë, me vullnetin e mirë, me stafin e duhur, se kjo është rëndësishme për ta theksu. Ne arritëm për një kohë të shkurtër që të ndërtoni një skuadër me gjitha parametrat e saj më të mirë për të konkurruar drejtësisht në kampionatin shqiptar. Rezultatet tashmë shihen që janë pozitive, por gjithmonë jemi herë sepse nuk duhet të fluturojmë, duhet të ecim me këmbë tokë.
dhe të ecim në këtë rrugëtim dhe gjithmonë ta rikthejmë Vllaznin aty ku e meriton dhe kë mojat e futbollit. Kjo është e rëndësishme. Objektivi juaj ka qenë Kupat e Evropës. Këtë keni thënë që në start të sezonit, megjithatë duket se tashmë është shtuar edhe një tjetër synim, duke parë edhe ecurinë e Vllaznisë të paktën në këtë fazë të parë. Ndërroni vetëm kupat apo tashmë do të luftoni fort edhe për kreun dhe për titullin? Po, të shi skuadra që në fillim ne bëmë një plan me drejtuesit e ri, me drejtorin teknik, gjithashtu me trajnerin, me zëvën trajnerin, me grupin teknik që përcaktuar, që skuadra të ketë një minimum objektivash, gjithmonë duke krahasuar dhe buxhetin që do hallim dhe shpenzimet që do ketë në bashkëpunim me bashkinë. Dhe mbrenda këtyre objektivave, unë shpalla një objektiv minimal që do të jetë pjesëmarrja në Kupat e Evropës. Por rezultatet po janë të mira, puna e trajnerit edhe e stafit teknik po duket e mirë. Skuadra ka krijuar një harmonizim perfekt mbrenda saj dhe normalisht këtë transmeton edhe në fushë. Kështu që mendoj si normalisht na shtui çiku Reksi, sepse duke pa rezultate, duke pa performancën, ne mendojmë dëshmi se mund të t'ja dalim për të hyrë në Kupat e Evropës. Dhe normalisht pse jo të synojmë më lart, si vendet e para, pse jo edhe një titull kampioni, sepse Vllaznia ka tash 20 vite, pothuajse që në 2001-shin që nuk ka një titull kampion dhe ky emër i madh duhet patjetër që të rikthehet, sepse është një vlerë ashtu me për gjithë kampionatin. Dhe të ecim në këtë rrugë dhe të shohim gjithmonë për të kapur ato objektivat dhe pse jo të realizojmë edhe marrë një kupë absolutisht më vonë. Ama ka një kleç këtu kur vjen puna tek Kupat e Evropës, është çështja e licencimit. I druheni fakti që pavarësisht se Vllaznia ndoshta në tabelë do të mund ta prez biletën për Kupat e Evropës, por kur të vi momenti i licencimit, mundet që të mos licencohet dhe të mos ketë shansin për bërë këtë rrugëtim evropian. Tash ne jemi në një situatë dinamike, sepse klubi po shkon drejt privatizimit. Dhe normalisht mend në një situatë dinamike duhet të ecet paralelisht edhe me një strategji se si do bëhet pagesa e borxhit. Sepse kjo është pjesa vetme që Vllaznia e pengon për të marrë pjesë në Kupat e Evropës, sepse pjesa e infrastrukturës Vllaznia ofron, kemi një stadium modern. Dhe shpresoj, unë jam i bindur se situata duhet të ecin shpejt në këtë krahun e privatizimit, në mënyrë që me një herë Vllaznia të hillet në marveshe të reja që duhet bëjnë me boçlit, që janë drejtoritë e tatimeve dhe disa boçlit e tjerë që janë pjesë e disa gjyqeve, në mënyrë që tesim në mënyrë harmonike që kur të vinë momenti në mars, gjithë shatë jetë e zilën dhe normalisht të klubit të marrin pjesë në Kupat e Evropës, sepse përndoj që dojtë ishke i fatkesi kuptimin e plot fjallë si ne po bëjmë disa përpjeket jashtë zakonshme për të rritë nivelin e për të rritë Vllaznin aty ku duhet, edhe mos pjesëmarrja në Kupat e Evropës për mua do të ishte një fatalitet, do të ishte një dështim i projektit. Kështu që është rëndësishme që procesit ecin shpejt dhe çdo gjë të sqarohet shpejt që të nesërmen pronari i ri i klubit në bashkëpunim normalisht edhe bashkia duhet të jetë pjesë esenciale e një ndihmë të mëtejshme të gjejnë gjithë modalitetet e ndryshme për të zgjidhur pjesën e pjesëmarrjes. Le të ndalemi pak tek procesi i privatizimit. Ju vetë synoni që të jeni aksioneri majoritar i klubit të Vllaznisë apo do të ishte mjaftueshme për ju që edhe të ishit një ndër aksionerët kontributor? Por jo domosdoshmërisht ai që do të kishte edhe numrin më të madh të aksioneve dhe vendimardhjen në fund të ditës. Shiko, unë kam prezentuar një plan afatgjatë të Vllaznia, plan 5-vjeçare, që mbështetet në disa pika që si duhet reformuar të ekipi i futbollit, duke u mbështetur gjithmonë tek në radhë parë të rikthimi i rezultateve, të zhvillimi i akademisë, ka rëndësi edhe të ofrimi i sponsorëve dhe partnerëve për ta çuar Vllaznin në një nivel shumë më të lartë. Unë po kapën të pika 3 për të lënë përgjigje asaj. Normalisht bashkë me projektin tëmë janë bashkangjitë edhe për investitorë serios, që janë kompani që unë jam vetë pjesëmarës edhe kompani tjera që janë gjithmonë me motivin e mirë për të ndihmu klubin. Kështu që unë qenë fillim kërkesa ime ka qenë me shku drejt privatizimi, sepse unë mendoj si formula ma sakte, ma afatgjate për Vllaznin dhe për çdo klub shqiptar,
është administrimi nën privatin, gjithmonë logja është e qytetit, sepse Vllaznia është emri i madh që i përket gjithë qytetit, jo vetëm qytetit, por edhe gjithë Shqipërisë. Kështu që dëshira shpreh që në fillim edhe normalisht si tesim në këtë rrugtim për të marrë kuotat tek Vllaznia dhe për të arritur aty ku dëshirojmë. Ka edhe kandidatë të tjerë të cilët janë shprehur të gatshëm për të investuar madje shumë para tek Vllaznia në këtë proces privatizimi, një ndër to është edhe një kontributor që njihet prej vitesh, është Walter Fushaj. A i ka bërë në fakt një komend së fundmi dhe shprehur se nuk e ka parë Vllaznin as njëherë si sot me tre lojtarë shkodranë në formacion. E konsideron këtë një lloj fatkeqësie. Nuk e di çfarë komenti mund të keni për këtë deklaratë. Kjo është një pikë faktikisht që është për të ardhur keq sepse normalisht Akademia Vllaznisë prodhon futbollista që po mohojnë gjysmën e kampionatit shqiptar. Dhe normalisht kjo është një pyetje ndoshta që i përket aty në paramet se si ka ardhur Vllaznia deri këtu. Por në kuadrin e riorganizimit un bashkë me stafin tim kemi gjykuar ftoftë që të rikthejm një Vllazni pretendente për të kap objektiva, kështu që kjo ka qenë edhe motivi ne pse kemi organizuar një grup të tillë. Dhe për fatin e keq po quajmë kemi vetëm 3 shkodran që janë pjesë e ekipit, sepse duhet të theksojmë se nuk janë vetëm 3 shkodran. Pjesë e formacionit. Po, pjesë e formacionit, sepse pjesë e ekipit janë edhe të rrit që kemi ofruar, që në fillim siç është i Sufi, është Hoxha, Lekaj dhe janë disa emra të tjerë. Kështu që në projektin tema fagjate, gjithmonë ne dësynojmë që të rrisim akademinë në mënyrë që të furnizojmë ekipin e parë. Dhe rritja e akademisë do të jetë në dy aspekte, jo vetëm për të furnizuar ekipin e parë, por edhe për të krijuar disa të ardhme për ekipin, por edhe pse jo për pjesën e lojtarëve që të cilët do të jenë pjesë e Vllaznisë. Ka një projekt konkret për fuqizimin e akademisë? Është një ndër synimet që ju në fakt e keni thënë që në fillim, që kur jeni bërë pjesë e Vllaznisë. Ne kemi një situatë jo të mirë me infrastrukturën, situatë keqe, më mirë me thonë, sepse kemi një infrastrukturë shumë të dobët tek pjesa e komplet e akademisë, edhe tek pjesa e ekipit të parë. Kështu që projekti jem direkt do të jetë gjithmonë për zhvillimin e infrastrukturës për të mbështetur akademinë edhe ekipin e parë. Normalisht me rritjen e infrastrukturës edhe ekipin vetveti do krijoj një garë më të fortë, edhe akademia në vetveti do krijohet një garë më fortë dhe do ketë një rritje cilësore, jam optimist të pjesa akademisë dhe të pjesa ekipit. Me folëm shumë për menaxhimin, po ndalemi pak tek loja, ajo që ju intereson është edhe më shumë tifozëve. Ka pasur shumë polemika në këto ditët e fundit në lidhje me ndeshjen që Vllaznia luajti në Loro Boriçi me skuadrën e Partizanit. Morët një gjop në masën në 2 milion lekë të vjetra, e vendosën nga Komisioni i Disiplinës, dhe ju e një shprehur se ka qenë një vendim që ndoshta është nxitur nga deklarata e drejtorit sportiv të Partizanit, Olsi Rama, apo jo? Mendoni që ka një lloj gjykimi me standarde të dyfishta në Komisionin e Disiplinës, sepse përmendët edhe rastin e derbit? Shiko, unë, kja është një domthonë ne kemi hyrë në një deklaratë dhe kundër deklaratat e cilën nuk kam qejf ndoshta me i vazhdu më këtë pjesën e kësaj, po unë kisha bëj thje në vend që të padisim njëni tjetrin për pjesën e tifozëve, unë mendoj si duhet mbledhemi së bashku dhe të lobojmë maksimalisht tek qeveria në mënyrë që tifozët të rikthehen në stadiumet tona, qoftë duke plotësuar në numrin e kufizuar ose duke plotësuar këto protokollin e Covidit. Ndoshta kjo është ajo që duhet fokusohemi, sepse kjo pjesa e gjobës, unë e kam shprehur publikisht se ajo ishte një indicie që u bë publike nga drejtori i teknikit Partizanit dhe normalisht federata veproi. Kjo është për të ardhur keq sepse dihet se shumë ndeshje ndoshta ka një numër jashtë limitit të përcaktuar, por nga ana tjetër duhet theksuar se ne kemi një presion të jashtëzakonshëm nga tifozët që të hynë në stadium. Domthonë unë jam i bindur që në një situatë normale stadiumi i Loro Boriçi do të ishte plot. Fare, kështu që duke pas këtë presion, ne gjithmonë jemi mundu për t'i majtë sa më lërg, po ka qenë edhe pa mujtë nga herë. Plus që edhe forcët e, unë duhet të përshnesë e punë e forcët e drenë dhe policisë bashkjake, po gjithmonë këtë raste, gjithmonë del dikush që mund t'hynë për asyti njohë e personale e tjerë, që
Kjo ka qenë ndoshta. Si përfundim komisioni i disiplinës merr vendime me standarde dyfishta apo jo? Cili është opinioni? Tash unë mendoj si vendimet e komisionit janë marrë nën presionin e deklaratës së drejtorit teknik. Jemi në fundin e fazës parë edhe I keni njohur tashmë kundërshtarët, kështu që padyshim që keni krijuar edhe në bazë të rënditjes në tabelën e klasifikimit, por edhe të ndeshjeve që janë bërë, një lloj përshtypje se cilët do të jenë ato kandidatët serioz për krehun e tabelës. Kë shihni si atë rivalin më të fortë për Vllaznin? Unë pak a shumë tash kam krijuar një fizionomi, mendoj, ndoshta është jo kret fizionomi përfundimtare. Por me çfarë shifet unë mendoj si ka disa skuadra të forta, absolutisht si Partizani për shembull ka pëlqyer në mënyrën se si lehtë Teuta është një skuadër pretendente. Laçi për shembull ka një skuadër të fortë e cila ka marrë pjesë në Kupat e Evropës, kemi Tiranën gjithashtu. Unë mendoj si këta tre skuadra mendoj si mund të jenë pretendentë kryesorë për të konkurruar deri në fund për arritjen e titullit. Pastaj po dashme nën vlerësu skuadrën e Skënderbeut apo Lonis, sepse janë skuadra që bëjnë një lojë të bukur apo të bylësit, I cila skuadra shumë kompakte dhe e fortë. Por mendoj se të trija janë skuadra se cilat do të jenë pjesë të konkurrimit. Keni krijuar një ekip me ushtar dhe pa general. Ka qenë ka pasur domethënë një arsye kjo? Mos ndoshta ajo nevoja për të mos pasur atë lojtarë që deri diku kanë në dorë vendimarrjen apo nuk dëshirojnë që të preken nga trajneri apo qoftë edhe nga bordi drejtues e shohin veten si të paprekshëm, gjë që ndoshta ndikon edhe në frymën e grupit. Shiko, unë besoj shumë te grupi, besoj shumë te aftësitë e trajnerit absolutisht si atë është për të përshëndet shumë trajneri për mënyrën se si po organizon skuadrën apo lun skuadra. Kështu që unë që në fillim nuk kam pas ndoshta dëshirë që të marrim një emër të madh, por të marrim disa emra të cilët janë gatshëm për të kontribuar maksimalisht për ekipin. Dhe trajneri ka arritë me kriju një harmoni të për të surprizuar tek ekipi. Dhe me anë të kësaj harmonie dhe me anë të këtij krijimi të grupit, ndoshta kjo është pika jonë e fortë. Sepse, si që thate ju, janë ushtarët e mirë të cilët I bindën urnën të generalit. Kështu që mendoj si... Që ka vetëm një general në stol dhe jo në fush. Absolutisht. Unë jam mundu dhe gjithashtu si të kemi të eliminojmë sa ma shumë nikimet nga jashtë, që në ushtat e Vllaznia vitet e fundit kanë qenë të forta, të alojmë skuadën të qetë punojmë, të alojmë trajnerat, grupin e trajnerëve të qetë punojnë, në mënyrë që të mos ketë asnjë ndërhymje dhe të bëjnë lojën e tyre, skemat e tyre me qetësinë më të plotë dhe pa shumë zhurm të arrijmë ato rezultate të cilat ne pretendojmë. Jemi drejt fundit të vitit edhe padyshim që bëhet një punë e madhe në këto momente për merkaton e janarit. Ku synon Vllaznia që të përforcohet në këtë janar? Tash janë në mërkatin e nërit, janë disa erma që po diskutojmë. Kemi disa kandidatura jo vetëm për të sjellë, po në është nga ekipi ekzistues për të liru, për të lanë të lirë. Dhe normalisht ne po shohim mundësin për të nërhyrë gjithmonë në sektor që kemi ma shumë problematik, ose në sektor që duhet të kemi zëvendësimet e duhura për kampionatin. Konkretisili, cili është reparti që është një pak më problematik se tjere? Tek pjesa sulmit kemi, mendojmë se kemi disa vështirësi, tek pjesa mes fursit ashtu, tek pjesa e mbrojtësit të majt, por shohin disa pozicione. Dhe grupi teknik po punon që tani, ka fillu punën për të pa gjithmonë dhe tek pjesa akademisë, po dhe lojtarë nga jashtë për të kriju gjithmonë atë grupin e fort, solid, edhe gjithmonë që tjetë gati për të përgjithë sfidës në fazën tjetër. Mund presim në një lojtar me peshë të kampionatit shqiptar apo qoftë edhe të kombëtares se janë përfolur emra edhe nga kombëtaria shqiptare në këtë merkato të dimrit? Ka pas disa tentativa, janë bolle publike për shkak rasti I bollet, të cilat kemi bërë disa diskutime, por këto mendoj janë pjesë e një procesi diskutime që janë pak edhe konfidenciale, që besoj se jemi në rrugën e durë për të finalizuar, po gjithmonë me atë objektivin si jo duke pretenduar ndoshta të emrat e mëdhej, po gjithmonë të emrat që I bëjnë punë ekipit. Kjo është më e rëndësishme.
Në deklaratë të fundit, një ndër lojtarët ndoshta më të mirë dhe më ikonik që ka nxjerr Shkodra, Rudi Vata, është shprehur se është gati për të dhënë kontributin e tij në klubin e Vllaznisë, nëse do të ketë apo do të marrë ndonjë ofertë serioze. E keni menduar ndonjëherë që të afroni edhe në bordin drejtues disa figura si Rudi Vata, konkretisht ai, por edhe të tjerë? Për t'i dhënë më shumë ndërmishmëri apo mbetet në plan ndoshta më afatgjatë kjo? Unë vlerësoj maksimalisht profesorin, sepse ai është një vlerë e shtuar për qytetin, për është një legjendë e gjallë e gjithë kontributit që ka dhënë për futbollin. Dhe normalisht si në projektin tim të arshëm është absolutisht si krijimi i një bordi gjithmonë që të ketë figura të mëdha të sportit Shkodran. Dhe absolutisht me fjalët e tyre, me këshillat e tyre, ne do të ecim shumë më përpara. Dhe normalisht Rudi Vata është një emër i madh që në të ardhmen do të shohim mundësinë për të gjithmonë sipas dëshirës së tij për të përfshinë projekt, sepse projekti Vllaznia është e gjithë qytetit, nuk është sido si kur të jetë pronari, ai duhet të jetë gjithmonë gjithë përfshirës në projektin e tij. Kështu që shohim ndaj unë dhe të shohim hapat e arshëm sepse gjithmonë do jetë pjesë e planeve të arshme. Mirë, zoti Xhaferi, kemi mbritur në fund të kësaj interviste. Ju falenderojmë që ishit me ne në Ora Sport dhe ju urojmë shumë suksese edhe në pjesën tjetër të sezonit, atë të vitit të arshëm 2021. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj edhe ju gëzuar festat dhe gjithmonë jeni një televizion që jepni shumë bukur pjesën sportive dhe ju përshëndesim shumë edhe nga tifozët Shkodran, sepse kam pasur opinion maksimale për emisionin. Në fakt, të gjitha puntatat tona që kanë bënë me Vllaznin janë ato edhe më të ndjekurat, me sa kemi vënë re dhe më të komentuarat. Po, ndoshta që edhe ne i duam shumë tifozët Shkodran. E mirë dhe sakt që jepni informacionin. Faleminderit.